Bilanci i tregtisë jashtme të ekonomisë së vendit vijon të mbetet thellësisht në territor negativ, fenomen ky që përkeqësohet vit pas viti. Në 6 muajt e parë të këtij viti, ekonomia jonë eksportoi mallra me vlerë të përgjithshme prej afro 127 miliard lek, ndërkohë që importet janë pak më shumë se 255 miliard lek. Pasqyra është e njëjtë edhe gjatë viteve të kaluara. Në vitin 2014, të ardhurat nga eksportet mbulonin vetëm 46% të valutës që u shpenzua për mallrat e importuara, ndërkohë që në vitin 2013 mbulimi qëndronte në afro 48%. Megjithatë, pavarësisht këtij bilanci negativ, po të marrim në konsiderat faktin se në vitin 2000 masa e mbulimit të importeve me eksport ishte vetëm 23%, raporti në 15 vitet e fundit ka ardhur duke u përmirësuar. Por kërkesat e tregut ton për mallra vijojnë të plotësohen në masë të madhe nga mallrat e importuara. Italia vijon të mbetet partneri kryesor i tregtisë së jashtme të vendit ton, e në dallim nga vendet e tjera, bilanci me këtë vend fqinj është thuajse i balancuar. Në 6 muajt e parë të këtij viti në drejtim të Italisë kanë shkuar mallra shqiptare me vlerë 60.7 miliard lek, ndërkohë që të importuara janë mallra me vlerë 79 miliard lek. Por me vendet e tjera bilanci është tejet negativ. Për këtë pjesë të vitit, vendi ynë ka importuar 22 miliard lek mallra nga Greqia dhe po kaq edhe nga Kina, ndërkohë që eksportet drejt këtyre vendeve janë fare të papërfillshme. Me të vetmin vend që ekonomia jonë mund të krenohet për bilanc pozitiv është Kosova, ku kemi eksportuar afro 12 miliard lek mallra, ndërkohë që nuk është bler thuajse asgjë nga prodhimet kosovare. Një tjetër element që bie në sy është fakti se krahasuar me vitin e kaluar, eksportet dhe importet janë thuajse në të njëjtat nivele, gjë që tregon se rënja e ardhurave doganore mbetet e pajustifikuar.